Σον Σιλουάν Αθωνίτη. Κουητήμε δε μπάσκ μπισεδίμε. Në fëmijërin time më pëlqente të mendoja se si Zoti u ngjit në qiell, në re, dhe se si nëna e Perëndis dhe apostujt e shenjtë e pan ngjitjen e tij. Por, kur unë e humba hirin e Perëndis kur isha i ri, shpirti im ra në udhët e egra dhe u bë rob i mëkatit, pastaj rallë mendoja rreth ngjitjes së Zotit. Megjithatë, më vonë arrita të kuptoj mëkatet e mia dhe u pikëllova jashtë zakonisht që kisha hidhëruar Zotin. Unë kisha humbur udhën për tek Perëndia dhe te nëna e ti. Mëkati ishte i urryer tek unë dhe vendosa të hyj në një manastir për ta vendosur shpirtin tim të lutej Perëndisë dhe për të marrë nga Zoti i mëshirshëm faljen e mëkateve të mia. Unë hyra në manastir në përfundim të shërbimit ushtarak dhe pak më vonë u tundova të kthehem përsëri në botë dhe të martohem. Por me vendosmëri, i thash shpirtit tim, unë do të qëndroj dhe do të vdes këtu për mëkatet e mia. Dhe fillova t'i lutem Zotit me zjarr që të më falte shumicën e mëkateve të mia. Njëherë fryma e dëshpërimit më rrëmbeu, më dukej sikur Perëndia më kishte hedhur tej përfundimisht dhe nuk kishte shpëtim për mua, sikur përkundrazi, shpirti im bante dëshmin e dënimit të përjetshëm. Dhe ndjeva në shpirtin tim, sikur Perëndia ishte i pamëshirshëm dhe i shurdhër ndaj lutjes. Kjo zgjati për një orë apo diçka më shumë. Një ndjenjë e tillë është kaq shtypëse, kaq sëkëlldisëse, saqë vetëm kujtimi i saj të tmerron. Shpirti nuk mund ta mbajë atë gjatë. Në momente të tilla si këto, njeriu mund të humbas përjetësisht. E tillë ishte betejë që Zoti i mëshirshëm e lejoj shpirtin e keq të luftonte me shpirtin tim. Pa kohë rodhi, unë shkova në kishë, në mbrëmësore dhe duke par ikonën e shpëtimtarit thira. Zoti Jesu Krisht, ki më shirë për mua më katarin. Dhe sa po thash këto fjalë, unë pash Zotin e gjallë në vendin ku ishte ikona, dhe hiri i shpirtit të shenjtë përmbyti shpirtin tim dhe gjithë trupin tim. Dhe kështu, unë arrita ta njoh nëpërmjet shpirtit të shenjtë se Jesu Krishti është Perëndi dhe unë mbusha me një dëshirë të ëmbël për të duruar vuajtje për hir të tij. Qysh prej asaj dite kur unë arrita ta njoh Zotin, shpirti im tërhiqe drejt tij dhe toka nuk mban më kënaqësi për mua. Perëndia është lumturia ime vetme, ai është gëzimi dhe fuqia ime, dituria ime dhe thesari im. O Perëndi, ndriçona me anë të shpirtit tënd të shenjtë, që ne të mundim ta kuptojmë dashurinë tënde. Në kusarin e mirë dhe në djalin plank prishës, Zoti na tregoi se sa me dashuri ai vjen të takojë mëkatarin e penduar. Ne lexojmë se si, kur ai ishte ende larg, i ati i tij e pa dhe i erdhi keq, edhe u sul me vrap e rambi qafën e tij edhe e puthi. Edhe ai nuk e qortoi atë, por urdhëroi të thernin viçin e majmë dhe të gëzoheshin të gjithë. E tillë është mëshira dhe dashuria e Perëndisë, por njeriu mëkatar, Zoti i duket i pamëshirshëm, sepse nuk ka hir në shpirtin e tij. Një nga rishtarët në malin Athos, në manastirin rus të Shën Pandeleimonit, e bëri zakon që t'i lutej Perëndisë pa pushim që t'i faleshin fajet e tij. Dhe ai filloi të meditonte kështu rreth mbretërisë së qejve. Unë ndoshta do të shpëtohem, mendonte ai, nëse unë i lutem me zjarr Perëndisë që të më fal fajet e mia. Por nëse unë nuk shikoj nënën dhe baban tim në parajsë, unë do të jem në zi, sepse unë i dua ata. Çfarë lloj parajse do të jetë ajo për mua, nëse unë do të jem duke mbajtur zi për nënën dhe baban tim që mund të jenë në ferë? Ashtu si festat në tokë që janë aq të gëzueshme, nëse prindrit apo njerëzit tanë nuk janë të pranishëm, po ashtu unë do të hidhërohem në qiell, nëse unë nuk do t'i gjej njerëzit e mi të cilët i dua.
ai vazhdoi të mendonte kështu për rreth 6 muaj. Dhe një herë gjatë mbrëmësores, ai ngriti syt lart tek ikona e shpëtimtarit dhe tha një lutje të shkurtër, jo më shumë se gjysmë dyzine fjalësh. Zoti Isu Krisht, ki mëshirë për mua mëkatarin. Dhe ai pa që ikona u kthye në shpëtimtarin e gjallë dhe shpirti dhe trupi i tij u mbushën me një ëmbëlsi të patreguar. Me anë të shpirtit të shenjtë, shpirti i tij e njohu Zotin ton Isu Krisht, njohu se Zoti është i mëshirshëm, se dashuria e Perëndisë bën njeriu të harrojë gjithçka tjetër dhe prej kësaj kohe, shpirti i tij ishte flakëruar me dashurinë për Zotin. Lavdi dhe mshurisë tënde, o Zot, ti e bën shpirtin ta njohë dashurinë tënde për krijimin tënd, dhe shpirti e njeh Zotin dhe krijuesin e tij. Zoti i jep shpirtit të njeriut një mjaftueshmëri të njohurisë së vetes së tij. Shpirti e do krijuesin e tij dhe është jashtëzakonisht i lumtur, i mëshirshëm është Zoti ynë dhe mendimi i tij nuk shkon më tej. Shpirti është i kënaqur në Zotin. Ai i jep atij prehje dhe toka harrohet në Perëndinë. Ai që banon në Perëndinë nuk e kujton tokën. Shpirti dashurohet vetëm me të vetmin Zot dhe në asnjë gjë nuk mund të gjej prehje veçse në krijuesin e tij, por vazhdimisht dhe shpejt derd lot të nxehtë. Pse e kam hidhëruar një Perëndi kaq të mëshirshëm? Perëndia e thirri shpirtin mëkatar në pendim. Ai u kthye tek Zoti dhe ai e takoi atë me mëshirë dhe zbuloi vetveten tek ai. Dhe shpirti i njeriu të njohu Perëndin, Perëndi i mëshirshëm, i dashur, më i miri, e deshi atë pa masë dhe nga bollëku i zjarrit të dashurisë, ai u drejtua me një dëshirë të pashuar drejt tij dhe nuk mund ta harronte atë, sepse zjarri i kësaj dashurie ndaj Perëndisë nuk mund ta lejoj shpirtin ta harrojë atë, as ditën dhe as natën, as edhe për një çast të vetëm. Dhe ujrat e hirit do të smbrapseshin në shpirtin, me çfarë mund ta krahasoj hidhërimin e tij? O si ai e lut Perëndinë të kthej hirin, të cilin ai e ka shijuar. Për mua është një gjë e çuditshme që Zoti nuk më la mua krijesën e tij të rënë. Ka disa që dëshpërohen, duke menduar se Zoti nuk do t'ua fal atyre mëkatet e tyre. Mendime të tilla janë nga armiku. Zoti është kaq shumë i mëshirshëm sa që e ka përcen mendjen tonë. Njeriu, shpirti i të cilit është mbushur me dashurinë e Perëndisë në shpirtin e shenjtë, e di se sa Zoti e do njerëzimin. Por, kur shpirti e humbet këtë dashuri, ai trishtohet dhe vajton, dhe mendja nuk ka më asnjë dëshirë për asgjë tjetër, por vetëm kërkon Perëndinë. Një dhjak më tregoi një herë se Satanai ishte shfaqur ati dhe i tha, unë i dua njerëzit krenarë dhe ata më përkasin mua. Ti e krenarë dhe unë do të të marë ty të vetja ime. Por, ai u përgjigj Satanai dhe i tha, unë jam më i keqi i njerëzve dhe Satanai u zhduk me njëherë. Unë gjithashtu pata një përvoj të ngjashme kur demonët më shfaqën. Isha pak i trembur për thash, Zot, ti e shikon që demonët po më pengojnë që të lutem, trego më çfarë duhet të bëj që demonët të largohen prej meje? Dhe Zoti tha në shpirtin tim, shpirtrat që mburren gjithmonë pësojnë prej demonëve, dhe unë thash, Zot, trego më çfarë duhet të mendoj që shpirti im të jeti për ulur. Dhe në shpirtin tim erdhi përgjigja, mbaje mendjen tënde në ferë, por mos u dëshpëro. Qysh prej asaj kohe, unë fillova ta bëj këtë dhe shpirti im gjeti prehje në Perëndinë. Shpirti im mëson për ulësi prej Zotit. Zoti zbuloi vetveten te mua në një mënyrë që e ka përcen çdo inteligjencë dhe e dëfreu shpirtin tim me dashuri. Por pastaj, ai e fsheu veten dhe tani ditë e natë shpirti im priret me mall drejti. Ai, bariu i mirë dhe i mëshirshëm, më kërkoi mua delen e tij, tashmë të plagosur nga ujqit dhe i largoj ata.
Shpirti im e nje mëshirën e Zotit ndaj njeriut mëkatar dhe me të vërtetë po shkruaj para faqes së Perëndisë, kur them se të gjithë ne mëkatarët do të shpëtohemi dhe asnjë shpirt i paisur me pendim nuk do të humbasë, sepse natyra e Zotit është mirësi që asnjë fjalë nuk mund ta përshkruajë. Kthehu me shpirtin tënd te Perëndia dhe thuaj: Zot, më fal, dhe mos mendo se Zoti nuk do të të falë. Në mëshirën e ti, a i nuk mund të mos falë, a i falë për një herë dhe shenjtëron, kështu mëson shpirti shenjtë në kishën tonë. Zoti është dashuri, o shijoni e shihni se Zoti është i mirë, thërret psalmisti. Shpirti im ka shijuar nga mirësia e Zotit, shpirti im drejtohet ditë dhe natë me një dëshirë të pashuar drejt Perëndisë. Unë do të shkruaj për dashurinë e Perëndisë, në të cilën shpirti im nuk njeh ngopje, aq i pushtuar është ai nga mendimet e Perëndisë gjithfuqishëm. Prej shpirtit të shenjtë rrjedh dashuri dhe pa dashuri asnjë nuk mund të ketë kuptimin e duhur për Perëndinë. Dëgjuat pjesë nga libri i Shën Siluanit.